Ku ta lidh ëndrrën, Kristo Tsipa po lexoj vajtimin u fali reve. Thon u zbardh pende korbit. Nga vaj nënës për djalin, unë nis katarakti lotit. Vajti të vithis të varin. Në mode të kthyhet hana, për balvanovës së vet, të varroset vetë nëna, se mbase djalin e ngre. E mbërthen baltën me grushte, ta bëj lëmshe për vëlenza, e hap dheun e hedh tutje, ngrehu bir të keqe nëna. Dilte faqe dritës jetë, si çdo dielli nga deti, le të vi nënë shkret, se në dhe fle derameti. Ngrihu të shikosh baban, syre ke, le shëragëlqere, brenda gjoksit si gërham i vete vjen një gurë zemre. Dil, o bir e bëhulis, në mes të brinjës me gur, se boshti tokës lëviz, s'ka mënuse edhe ndur. Pse më je lidhur me varrin, me kryqin e bardhë mbi krye? Unë litar do ta bëj xhanin që në shtëpi të shpije. Mos duhet dritën ta mpiks, yje ti mbledh me shami, pastaj qiellin ta qëndis, natën ta fus në kuti. Më thuaj një fjalë dheu, nga bota që pret të vim. Ngrehu, biri nanës, ngrehu, të shoh buzët me frim. Ngrehu se syri mundryshk, në ata brënda më ka marr, atë shpirtin tënd me myshk, do ta laj me dritë të bardhë. I heshtur, s'përgjigje i varri. Nëna merte në gji baltën, ta thante në vatër zjarri, ti binte djali flokatë. Varrezat dhe qeparizët tirnin kohë në gjumë të thellë. Nëna mirbaltën dhe shtizat e bënte shpirtin fanell. Një mëngjes u ngrit e vajti, gjunjë thyesh, jo me këmbë. Dhe unë e djalit e hapi, e mbajti. Si u duk i rënd, vajtimin u fali reve, shpirtin derdhur në vanov, dhe plakut leshra gëlqere, i flet çdo mëngjes me kohë. Kristo Tsipa. Emri Kristo Tsipës është i njohur dhe i dëgjuar për shumë artëdashës, kryesisht ata të këngës isopolifonike. Por sigurisht Kristo Tsipa është poet e shkrimtar përveç se këngëtar. Ai është autori 5 vëllimeve poetike të botuara me rreth 900 poezi tipologjike. Fine tipologjike, ndërkohë që një pjesë e madhe ende mbetet e pabotuar. Nga këto krijime rreth 200 janë tekste këngësh, 30 rite të vjetra pagane, ka botuar 2 vëllime me tregime, mite e legjenda, si dhe ka përfunduar 2 romane. Për gjatë kohës ka shkruar e publikuar me 10 shkrime, publicistik, reportazhe, ese e tjera. Ka krijuar edhe drejton qendrën Asambli Bejk e Bardh, Pilur, dhe është drejtori i festivalit tradicional Netët e Bejkës së Bardh, Bashkia Himar. Ky autor karakterizohet nga energjia dhe frymëzimi për një poet lirik dhe metaforik. Jeton në fshatin e famshëm të polifonisë shqiptare, Pilur, i cili njihet ndër të tjera për këngët e bukura arabe dhe prej të gjitha guidave turistike si Ballkoni i turizmit bregdetar në Brigjet e Jonit. Poezi të tilla të mbira mbi trungun shekullor të një tradite mijëvjeçare u ngjajnë atyre ullinjve pleq që flen si trungje shekuj të tërë plot zgërbonja, dhe ja, befas një kohe, u teket dhe nxjerrin tek të blerta, lastar të gjatë, të bukurepsur në përëndrat e tyre të fshehta e të nomatisura nga misteri. Petrit Ruka, Tiranë 2019,
nuk ishte në plan të lexohesh, thjesht merr frymëzimin në moment, prandaj edhe ato pa gabime. Ju përshëndes, Kristo Çipa, Ku ta lidh ëndrrën, libër me poezi.